Zotja Libali, si e ke parë, më pas do pyeset e zotin Krisafi. Të pak të në këto zhvillimet e fundit. Spari duhet të them... Ke mundësi të kuptojmë mirë. Spari duhet të them që lufta tretë botërore do jetë një luftë bërthamore, kështu që nuk besoj se do kemi një luftë tretë botërore. Do me thënë duam, zduam, ne kuptojmë apo s'kuptojmë... Êshtë fundi planetit tonë. E treta do jetë... Së dyti duhet të them që ajo harta që paraqitet me konfliktet si të nxehta shumë me pullt kuqe dhe ato të verdat, në tregon që përveç konfliktit Rusi-Ukrainë, që është konflikt midis dy shteteve, të gjithë konfliktet e tjera janë midis shteteve dhe organizatave terroriste. Madje edhe në Meksik, është qeveria e Meksikës dhe Shtetet e Bashkuara janë në një krah dhe luftojnë kundër krimit organizuar, trafikut ndërkombëtar të drogës e tjerë e tjerë. Pra, me këtë duhet të them që për të pasur një konflikt të nxehtë rajonal, për të mos thënë botror fare, por rajonal, domosdoshmërisht duhet të përplasen kapacitetet e shteteve të fuqishme ose koalicioneve të shteteve të cilat rreshtohen nga një anë ose nga ana tjetër. Nga ana tjetër duhet të them që nëse për mendimin tim zanafilla e këtij konflikti të nxehtë në Gaza, domethënë këtij konflikti të nxehtë në lindjen e mesme, unë mendoj që janë marveshjet Abrahams të bëra të ideuar nga administrata e presidentit Trump dhe të zhvilluara pastaj midis Izraelit dhe vendeve të lindjes mesme për të krijuar njohjen e Izraelit, njohjen e ndërsjellë dhe marrëdhënie bilaterale në fushën e transporteve të qarkullimit madhrave, pra në zhvillimin e marrëdhënieve për njohjen e vetë Izraelit. Arriti një moment kur i gjithë rajoni po futi në këtë drejtim dhe ishin marrëdhënie ose në negociata Arabia Saudite dhe Izraeli. Tani, pikrisht në këtë periudhë ne kishim konfliktin e madh të Ukrainës, dhe për Rusinë kishte interes për të hapur vatra të nxehta të tjera për të shkëputur vëmendjen nga ky konflikt dhe si thuash për ta zhvendosur mbështetjen financiare dhe ushtarake të Shteteve Bashkuara dhe të Perëndimit në drejtime të tjera. Kishim konfliktin që gati-gati po nxehej për Tajvanin. Kemi parë gati-gati sa nuk u shtuan në goditje të Tajvanit nga Republika Popullore e Kinës. Dhe kemi një Iran të izoluar nga administranta Trump e cila prishi dhe marveshjen që u bë, marveshjen për kontrolin e armëve të Iranit, çka e nxiste Iranin, do më thënë ky si thuash ky izolim, e nxiste Iranin për të krijuar një konflikt të nxehtë në mënyrë që opinioni publik dhe bota arabe të drejtoj të krijonte një konflikt të themi midis Izraelit dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Perëndimit që mbështet dhe arabe. Në këtë aspekt unë do të them në kushtet e sotme ose në atë që ju e quajtët goditje të kësaj javës fundit, unë them që nuk janë thjesht vetëm goditje akmarse. Janë goditje për të xeruar kapacitetet goditse të Huthit në Jemen, por edhe të organizatave terroriste, fundamentaliste, islamike të financuara nga Irani për të goditur Izraelin ose për të goditur bazat amerikane. Në këtë drejtim, unë shoh një politik të re të Shteteve Bashkuara, është ajo që tha zoti Peka. Ka ndryshu politika, po rrethanat janë të tilla që mbas paralajmërimeve për të goditur, pra për t'i qëndruar të drejtës ndërkombëtare dhe të drejtës për t'u vetë mbrojtur në detin e kuq, pra në atë ngushticën e Jemenit, për të goditur këto organizata ndërkombëtare. Dhe ne kemi një sër organizatash terroriste të cilat janë goditur më të vogla se sa Hamasi apo organizatat e tjera, të cilat kanë pezulluar mbas goditjes që i kanë bërë Shtetet Bashkuara të Amerikës, bazat amerikane, i kanë pezulluar, si thuash, veprimtarinë e tyre dhe janë shpërndarë. Pra, unë mendoj që Shtetet Bashkuara të Amerikës tashmë janë angazhuar për të ulur në minimum kapacitetet goditse të këtyre grupeve. Apo rrezikun e sulmeve që mund të vinë nga ekstremistët e... Dhe njëkohësisht duke një ide për të paqetuar lindjen e mesme, që është ideja e shtetit palestinez, i cili nuk rrezikon sigurinë e Izraelit.